Edhe ju për ju të shenjës të peshqve, ju jeni do të përjetoni me të vërtet momente të vështira brenda kësaj jave dhe momente trishtimi, pra me sa duket ndoshta që nga java e mëparshme ose ndoshta që para këtyre ditëve që kaluar ose dhe muaj të kaluar u përballë me situata që ju desh ta mbyllni ose të jepni të fund ose të shikoni që nuk funksionojnë më, nuk mund t'i ndryshoni. Pra kur përballemi me të vërteta të caktuara, normale është që përballja ose të jetë me të vërtet çliruese ose pastaj të jetë depresive apo jo. Dhe me sa duket ju jeni te pjesa e dytë, te pjesa e depresives, ose për kohën që keni humbur, sepse nuk është e thënë se s'von të ndihem keq se dikush iku, largua nga jeta ime, apo se e posova përsa i përket ambient asaj aspektit financiar, ekonomik, dikush përfitoi nga disponibiliteti im ose bëra një investim të gabuar, sido që të jetë me persona me aspektin ekonomik, siç e thash financiar, ndoshta në ambientin e punës u besova shumë personave të tjerë dhe nuk dola unë fituari, po dola i humburi, atëherë gjithë kjo gjeneron brenda kësaj jave një farë trishtimi. Trishtim që nuk besoj se do ju bëj keq, them se ju bën mirë, domethënë, ju bën të kuptoni se sa do të ndryshoni. Pra në mënyrë që të mos përsëriten më situata të tilla në jetën tuaj, mirë do të ishte të ndryshonit apo jo. Pra, përballja me trishtimin nuk ju bën keq, nuk është se ju çon në depresion të thellë dhe ju nuk keni më kokë të ngriheni. E kundërta, nuk është do e vini pra kokën i jashtë, e kundërta. Mundet ndoshta për momentin ta vendosni kokën i jashtë dhe vetëm sa për të realizuar sa për të kuptuar, më saktë, se çfarë ka ndodhur dhe se nuk doni që kjo gjë të përsëritet në jetën tuaj. Pra trishtime të vërtet, jo për sa i përket humbjeve, por për sa i përket faktit që nuk e kuptuat më përpara një situatë, nuk vepruat që më përpara, dhe faktit që sa keq që jeni kështu si jeni dhe sa shumë duhet të ndryshoni, okay? Për të pasur arritje të tjera dhe për të pasur gjëra të ndryshe në jetën tuaj prej këtij tutje. Pra, përballuni me këtë trishtim si po e them, përballuni me këtë situatë që me të vërtet ju depresionon pak. Brenda kësaj jave mund të shtohen, mund të shtojnë këto tipare që unë thash, mund të përballeni me një trishtim të caktuar, pra ose jeni përballur dhe tani thjesht ju ka vetur ajo shija e hitur ose do të përballeni dhe ajo shija e hitur do të jetë pikërisht brenda kësaj jave prezente, por që sido që jetë ju thash. Arsyeja pse do të ndiheni në mënyrë të tillë, do të jetë thjesht sa për të përballur me atë trishtim dhe më pas të jepni drejtim tjetër, ndryshe, jetës tuaj dhe të kërkoni me të vërtet të mos toleroni situata të tilla dhe të mos toleroni të tjerë që ju sjellin më në kushte dhe në ndjesi të tilla. Okej, okay? Kështu ka.